Do të kalojmë tek Moti, nuk e di nëse Akil Osmani është gati, nëse e kemi gati mikrofonin për ta diskutuar së bashku si do të jetë java dhe mbi të gjitha fundjava, por duke qenë se e kemi, unë them ti themi. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes Akil Osmani, të përshëndesim edhe të falenderojmë që je pjesë e programit tonë për të na sjellë një lloj parashikimi në lidhje me temperaturat. Javën e kaluar qelluam në shenjtë kësa thamë që fundjava do të ishte me shi, kështu ndodhi vërtet në jug të Shqipërisë, tek ne patjetër në veri të Shqipërisë, gjithandaj ka patur rreshje shiu, çka nuk na ka lejuar që ta bëjmë atë pushimin siç e ëndërronim në det apo duke u relaksuar në natyrë. Mirëmëngjesi. Në fakt, po, kjo fundjavë që lam pas ka pat prezencë të vrantësirave dhe të rreshjeve të paka të Po, shiu. poti, Akil, poti, kështu me, kur kalon ajo, normale që e diti, ne duham të dim se qëfar do ndodhje, se atë kemi me rëndësi, se qëfar ndodhje dim ne, për te isha ka, shumë faleminderit për gjithë qka që Në për nga fakt, të e rëndon. drejtë, pasi qka ka kaluar, ka kaluar, tashmë duham të dim se si do jetë java. Si Dhe parashikohet kjo fillimin e dim do të javës? jetë në vizotërimin e, do të ketë prezencë të dukshme të vranësirave dita e sot me ku her pasherë do të kryojnë mundësi për reshje të pakta dhe të izoluara kryesisht si shto në zonat veriore dhe shumë pak në zonat qëndrore. Mbeten prezente reshjet e pakta të shiut portës postuara në zonat lindore gjatorve të para të ditës së martë. Por duke arë mes dita dhe pasdita ditës së masë sjellim mbizotërim të këtij dhimbjeve dhe vranësirave të pakta në pjesën më të madhe të territorit shqiptar. Moti i mirë i cili do të jetë prezent edhe gjatë ditës së mërkurë. Por e enjtja dhe e premtja sërish risjellin vranësira në territorin Harfua. shqiptar duke bërë që të kemi dhe rreshje të pakta dhe të izoluara, por që do të jenë dhe afatshkurtra nuk pritet që të jenë në kohë të zgjatura në kohë. Rreshje që do të bjenë gjatë këtyre dy ditëve. Për fatë mirë, fundjava sjell mbizotërim të motit të kthjellët në territorin shqiptar, duke bërë që zonat bregdetare dhe të urta të jenë në mbizotërimin e këtij ndihmeve, ndërsa në zonat malore pritet të ketë her pasere kalime të lehta vranësirash, por që nuk do të jenë problematike. Domethënë me sa kuptova unë, deri të mërkurën kemi diell, deri të premte kemi shi dhe pastaj të shtunë të diell kemi përsëri diell që ne mund ta shijojmë me pak fjalë. Në temperaturat të cilat do të arrijnë shumë lart përgjatë këtyre ditëve me diell, Hakil, cilat do të jenë maksimale Në dhe një? fakt, përsa i përket vlerave termike, deri ditën e nesër me pritet që maksimumet të shkojnë edhe në vlerat 26 gradë Celsius, vlerat maksimale këto në urtësirën perëndimore. Ndërsa mes javës, si pasojë e prezencës vranësirave të shpeshta dhe rreshjeve të pakta të shiu, do të sjellë një rënje me të paktën 2-3 gradë Celsius, me dukshme kjo do të jetë në vlerat maksimale, por për fat të mirë fundjava nuk do të shoqërohet vetëm me kthjellime, por dhe me një rritje të ndjeshme të vlerave termike, duke bërë që në zonat e ulta dhe ato bregdetare vlerat maksimale të shkojnë edhe në 28 apo 29 gradë Celsius. Kështu që do të kemi një fundjavë ideale për pushim. E di si që ngërka kjo java, Na e që di ngërka si vera, një jo. darkën e mirë, që ti ha vaktin e partë, të dytë, të tretë, pasaj të sjellë një gjë që të pëlqen shumë, që është e intja dhe e premtja, dhe pasaj një ëmbëlsirë spektakolare me fundjavën. Shumë faleminderit Akil për gjithçka që na tregove, të urojmë dhe ty një javë të mbarë dhe me shpresë që pse jo dhe ti në fundjavë shkosh ande nga shtëpia jote në jug, meqense është diell. Faleminderit, të shpresojmë. Të përshëndesim edhe të urojmë javë të mbarë.